Mbrojtja e kryetarit të pustecit Edmond të do të ankimoj vendimin për paraburkim 30 ditor. Këtë e bërit të ditur njëri nga avokatet mbrojtës të të melkos, Don Qonakofi, cili për arsye personale nuk ishte mundësi prononcimi. Të drejten e ankimimit, mbrojtja mund të shfrycoj brenda të ditve. Edmond të i cili u arestua dit më par pas fletaresit nërkomtar dhe vendor të lëshuar nga Prokuroria Speciale Publike, akuzohet për keqë përdorime zgjedhore në vitin 2013. I akuzuar i specialis në London Titanic, Dominik Masojt e jetë dorësuar vetë në polici. Mbrëm pas bisedës informative në stacionin policor në qender, temel u dërgua në burgun e shutkus për të vuajtur para burgimin e saktuar 30 ditor. Si bas për fletares, speciala e kishte marrë marë levizin e temel si është Macedonis, edhe pse ta akusuarit nga gjykata i është konfiskuar pasaporta. Temel kishte kështë levizur disa her nga Macedonia për në Shqipri dhe në Sjeltas dhe Masojt që kufirin firin të ketë kaluar me letër njoftim. Përveç temel ku së në Titanic akusohen edhe ishkryeministri Nikola Gruevski, si dhe ministrat në qeverin e ti, Gordona Jankulovska, Biljana Brishkovska-Boshkovska dhe Miljana Kijeski. Në mesin e 20 akuzuarve janë edhe Martin Protogjer dhe Kirill Bozhinovski. Përveç i shkrerve të vëmëro dëpëmones, janë akuzuar edhe funksionar të BDIs, e ju palimi dhe ismet guri. Specialja kërkoj para burgim për ta, por gjykata nuk pranoj. Partia Macedonasve në Shqipëri Alianca Macedonase për integrim evropian dënore pëtësisht arestimin Edmond Temelkos, kryetarit aktual në komunën e pustecit në Shqipëri. Shqipëri, që akuzohet për paregullësis gjedhore në zezë lokale të vitit 2013 në Macedoni. Edmond Temelko dje pas dite është arestuar në qytetin e Shkupit, pasi për të ishte shpalur një fletarest vendor dhe ndërkomtar. Këshili penali gjygatës themelore Shkupi pranoj kërkesën e Prokurori Speciale Publike dhe i caktoj Temelko së mas para burgimi për 30 ditësh. Temelko është i akusuar për rastin Titanic për paregullësis gjithore në zjetë lokale të vitit 2013.